Ja, pra kjo është leja. Shiko tashi, këta e kanë barazuar me rast në urgjencë, se urgjentisht këta kanë qenë në urgjencë për regjistrimin e procedimit. Këta janë në urgjencë për vënien në përgjim. E kuptoni ju se në ambiente prit, private, këta a kanë shfrytzuar ekstremin e ligjit, kanë shfrytzuar ekstremin e ligjit, ndërkohë që si, nuk kanë qenë kushte ekstreme. Do t'i vlerësoj spa, rregull, ne po konstatojmë. Tashi, pra këta kanë përdorur normën e jashtëzakonshme për normë të zakonshme. Pra, e ka regjistruar me urgjencë se s'kishin kohë deri në 14, e kupton? Pastaj sepse gjithë problemin do të dini një që në 14 ai do të zgjidhej, o do të zgjidhej, do të zgjidhej, po. O do të mbiste, o do fitonte. Pra, e kishte deadline këta. Pra, ne kanë nxituar këta, por nxitimi këtyre nuk është kodi procedurës penale dhe ligji. Prandaj themi dhe çka kanë bërë këta Ferdi? Këta në datën 10 thonë këta, unë nuk besoj asnjë këto dhëna. Se kjo është manipulume komplet si çështje. Dhe prandaj është bërë në Vlorë, mos e harroni këtë.